Përshëndetje miqtë e mi, mirëmëngjes. Juroj mirëseardhjen në emisionin tonë përditshëm Rreze Dielli këtu në televizionin A1 Report. Jemi edhe sot së bashku si gjithmonë në të njëjtën orë në pjesën tonë të parë me karakter kulturor. Shpresoj që në gjithçka që ju ofrojmë nga njëra ditë në tjetrën të kënaqeni në të gjitha hapësirat dhe më të ftuarit të cilët zën vend këtu në momentet tona të rëndësishme. Jemi në pjesën e parë ku ne kryesisht ju sugjerojmë titujt më të rëndësishëm në gazetat kryesore të botuara në tregun e medias së shkruar. Më pas vjojmë me almanakun dhe më pas me parashikimin e fatit. Por, para se të nisim gjithë këtë pjesë, duat përshëndetje mirë me zonjën Tefta, e cila ka një vënd shumë të rëndësishëm këtu në Rreze Dielli, në kuzhinën e saj, është duke përgatitur për bërësit për të gatuar dhe sot recetat të shishme. Shkojmë të përshëndesim. Zonja Tefta, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si e ngritur sot? Mirë fare, me këto komplimentat që më bën ti, bëhem flutur fare, me thënë vërtetën. E po, është gjë e mirë kur mbështesim njëri tjetrin edhe përçojmë rrezet edhe këtu brenda për brenda, jo vetëm jashtë. Faleminderit. Plus çfarë do gatuam sot? Çajin Lipton që ne patjetër nuk mungon. E kemi shokun më të ngushtë. Kështu që marrim një forcë dhe energji. Sot do të përgatisim dy receta si gjithmonë. Do të përgatisim një recetë me pul të zier, duke shtuar atje perime të ndryshme dhe erza. Pastaj do të shikojmë se si do të vijojmë, por perimet janë të ndryshme, që nga mashurka, karotë, kunguj, domate, patogjan, qep të njom, qep të kuqe, ginger, pra të gjitha këto plus vera e bardhë. Të gjitha këto do të bëjnë atë që do të japin shije pulës, do të shikojmë së bashku se si do të përfundoj ajo me një salcë, duke e marrë nga ky lëng i pulës dhe perimet. Gjithashtu do të përgatisim dhe një marmalat, shumë e nevojshme. Të ëmbël, pasi tani kemi, po, kemi shumë fruta. Ne do të bëjmë një marmalat shumë thjesht me dardha. Një frut, na duhen. Një frut që sa ka dalë tani, po, është? Në një kilogram dardha, na duhen dy gota sheqer pluhur dhe asnjë gjë tjetër. Po, besoj që anvisat e morën... I morën shënim pak a shumë ato përbërësit kryesor dhe shpresoj që kur t'jemi bashk në kuzhinë të gatuajnë njëkohësisht në ne si që bëjnë pothuajse për herë. Po, mirë, dhe ne i ftojmë. Po, zonja Tefta, unë të përshëndes për momentin, po të lë të përfundosh çajin Lipton dhe ndonjë diçka të vogël që ndoshta ju ka mbetur ende për t'u bërë gati për të gatuar pastaj pas edicionit informativ. Do t'ju gjej pak më vonë. Shpresoj që të kaloj mirë edhe sot në kuzhinë. Edhe unë të mirpres. Mirë. Atëherë, miqtë e mi, do të vijojmë me pjesën tonë të parë. Unë kam përpara tani disa prej gazetave kryesore, gazetave të përditshme, që botohen në tregun e medias së shkruar. Do të fillojmë menjëherë me gazetën e parë, shqiptarja.com. Në faqen kulturore të shqiptarja.com mund të lexojmë: Margarita Xhepa, si e mbrojti dritëroa golli rolin tim? Pse Anastas Kondo dha urdhër të hiqejnë në 76-ën nga tokë për gjakur? Që më ndodhi kur qaja të vranë o miti të vranë o i. Aktoria e mirë njohur rrëfen historinë e roleve të saj në kinema dhe atyre që kanë gjitur në skenën e teatrit kombëtar, roli që i shpëtoj censurës dhe pengu i rolit që se lanë kur të angjiste në skenë. Ndalohet drama e Luarasit, roli imbetur peng, ledi gruaja freudiste. Këtu shojmë dhe disa foto të aktores Margarita Xhepa të bashkan gjitur me këtë shkrim, foto aktuale, por dhe të roleve të ndryshme në film dhe teatr. Vjojmë pak më poshtë, festivali i Apollonis, trenat e Aqif Mulliqit në Odeonin e Apollonis. Trupa e teatrit profesionist të Prizrenit është ngjitur mbrëm në Apollonia International Fest me dramën trenat e Aqif Mulliqit. Shojmë dhe një foto të dramaturgut Aqif Mulliqi, i cili është mjaft aktiv dhe bashkëpunues dhe me teatrin shqiptar dhe në festivalet të përbashkëta që zhvillohen prej vitesh në Shqipëri. Është një dram që trajton momentet e luftës e Kosovës. Dhe shkrimi i fundit, për faqen kulturore të gazetës shqiptarja.com, Edmond Budina, një turk në filmin Zviceran. Artisti Edmond Budina është bërë pjesë e kastit të aktorëve të filmit Zviceran jashtë shënjestre, që sapo ka nisur xhirimet. Në këtë film Budina do të aktorojë rolin e një turku.
kemi përfunduar me faqen kulturore të gazetës shqiptarja.com, do të kalojmë tani tek gazeta e përditshme Shekulli. Në të mund të lexojmë: Po restaurojmë trashëgimin kulturore me murator. Sadi Petrala, drejtues projektit Revato, tregon se për restaurimin e çative të shtëpive Monument Kulture janë zgjedhur 12 banesa në Gjirokastër dhe në Berat. Këtu shohim një foto të restauruesve gjatë punës për çatin e shtëpisë Qazim me Plakës në qytetin e Beratit, në qytetin muze. Shteti duhet të marrë më shumë përgjegjësi kur një qytetar nuk mund të mirëmbaj dot objektin. Shprehet Sadi Petrela, drejtuesi projektit Revato. E shohim dhe në foto. Ndërkohë kujtojmë që Berati është një nga qytetet e mbrojtura nga UNESCO të trashëgimisë kulturore në Shqipëri. Do të ndalemi tani tek dy shkrime të shkurtra në krahun e djathtë të faqes kulturore të gazeta Shekulli. Krimtari artistike e Driant Zenelit. Driant Zeneli, artist i ri shqiptar me banim në Torino, do të prezantojë në galerinë Miza në kurimin e kritikut të artit italian Claudio Cravera një film me metrazh të shkurtër në datë 25 korrik në orën 10. Ndërkohë, pak më poshtë, ëngjë italian në Sarandë, në sheshin kryesor të qytetit të Sarandës, në kuadrin e edicionit të 12 festivalit ndërkombëtar të teatrit Butrinti 2000, trupa e teatrit Silencio të Loverës në Bergamo do të shfaqë pjesën Si ëngjëjt në qiell, me regji të Luigi Pecotit, sot në orën 19:30. Këto kanë qenë titujt kulturor të sugjeruar nga kolegët tanë të kulturës në gazetën Shekulli. Do të kalojmë tani tek gazeta e përditshme Panorama. Në të mund të lexojmë: Mbërrin foshnja mbretërore, është djalë, do të jetë mbret. Foshnja peshon 3.77 kg dhe është i treti në radhë për fronin. Dukesha ushtrua në spital në mëngjes, mira njerëz pritën lajmin në rrugë. Dukesha e Cambridge-it Kate Middleton lindi dje fëmijën e saj të parë në Londër. Titulli i foshnjës. Foshnja merë me njerë titullin lartësia e ti mbretërore dhe princi Cambridge-it, pasi mbretëresha në janar 2013, ndryshoj një tradit pëthuese një shekullore mbretërore, mbi proklamimin zyrtar të vendosur nga mbreti Gjorgji 5. Një titull mbretërori jep e vetëm djalit të sovranit dhe djalit të djalit të sovranit. Shohim një foto, njerëzit duke pritur lajmin për para palatit të Buckingham. Vijojmë pak më tej. Dy berlineze flasin nudo mbi seksualitetin. Maria dhe Leila, dy vajza gjermane, kanë pozuar për disa ditë përpara të rinjve shqiptar. Tirana Express, kurse të veçanta, vizatimi dhe një ekspozit. Ato kanë ardhur që nga Gjermania për të pozuar nudo në Shqipëri. Nuk bëhet fjalë për ndonjë set fotografik të nxehtë, si përdoret rëndom kohëve të fundit për fotografinë e VIP-ave në plazh, por për një pozim përpara të rinjve të pasionuar pas pikturës. Shohim dhe në foto vajzat gjermane duke pozuar për të rinjt shqiptar në Tirana Express. Ndërkohë, vijojmë pak më poshtë. Mbrëmje teatrit, trenat e Haqif Mulliqit përshkrojnë Apollonin. Pas nedve të xhazit, skenës antike të Apollonis ju rikthyen sërish teatri. Mbrëmë në Apollonia International Fest 2013 ishte rajda teatrit, një mbrëmje me notat të trishta që të kthente pas në vitet e luftës shqiptaro-serbe, në dramat e humbjeve të mëdha, ku një nga më të rëndësishmet ishte dhe ajo shpirtërore. Veni dhe Vini, burë e grua, janë dy personajet e dramës Trenat, shkruar nga dramaturgu kosovar Haqif Mulliqi, me regji të Agim Selamit. Dhe shkrimi i fundit për gazetën Panorama në faqen kulturore, ëngjëjt italian të në shëtitoren e Sarandës. Ca ëngjëj të çuditshëm do të mbushin qiellin e qytetit bregdetar sot në mbrëmje. Pas pjesëmarrjes në edicionin e dytë të Tirana Jazz and World Music Festival, kalendari aktiviteteve të Institutit Italian të Kulturës do të vazhdojë me spektaklin teatror Come Angeli del Cielo të kompanisë Silence Teatro e Lovere në Bergamo. Këto kanë qenë argumentet kulturore të sugjeruar nga kolegët tanë të kulturës në gazetën e përditshme Panorama. Kemi përfunduar me të, do të kalojmë tek gazeta Shqip. Të flasësh përmes muzikës.
Aleksandr Injatievich Belski, regjizori ukrainas, ngjiti në skenën e festivalit ndërkombëtar të Butrinit teatrin e pantomimës, përfaqësuesi I një brezi që sollën ndryshime në konceptin e fjalës në teatr. Belski tregon influencën e tij nga artisti I njohur francez Marcel Marceau, I cili ka qenë për 2 vjet mësuesi I tij. Shohim dhe Injatievich Belski në fotografi. Ai shprehet, un kam projektuar pantomimat e mia me stil si në vizatimet bardhezi, kështu fati I një njeriu mund të duket si një fije e humbur në një labirint pafund. Jam përpjekur të hedh disa copëza drite në hijen e njeriu që të mos trëmbet nga ankthi I tij. Katër stinët e Vivaldit u pikturuan në skenën antike përmes një performance të bukur ngjyrash dhe një teatri të gjallë lëvizjesh. Dashuria dhe vdekja, dy temat që përshkruan gjithë veprën e Belskit ishin aq pranë dhe larg njëra tjetrës. Pra, ky është një informacion I zgjeruar në lidhje me shfaqjen e radhës në festivalin Butrinti 2000, I cili vijon të zhvillohet atje. Dhe një shkrim I shkurtër shuhet Evanthi Ciko. Evanthi Ciko ishte spikerja e parë Radio Tiranës dhe mësuesja e përkushtuar është ndar dje nga jeta. Ajo e nisi profesionin e mësueses në vitin 1942 në shkollën fillore Naim Frashëri. Për të vijuar më pas në Shtëpin 8 nëntorin në shtëpin e fëmijës në krye qytet, si drejtoresha e parë e saj në vitin 1965, ku fëmijët e thrisnin gjithmonë nën. Në 20 maj të 2010-s, ish presidenti I Republikës Bamir Topi I akordoi Evanthi Cikos medaljen e mirënjohjes me këtë motivacion, për punë plot përkushtim me fëmijët jetim, duke u bërë model I shkëlqyer dhe shembull I madh frymëzimi për gjithë gjeneratat e edukatorëve. Homazhet për nder të saj do zhvillohen sot në orën nga ora 11 deri në orën 12 pranë shtëpisë qendrore të ushtrisë. Edhe ne këtu nga Rreze Dielli I dërgojmë mbushëllimet tona familjes Ciko për humbjen e zonjës Evanthi. Kemi përfunduar me gazetën Shqip. Do të kalojmë tani tek gazeta e fundit për ditën e sotme, tek gazeta Mapo. Rrëfehet në Apolloni përdunimi I grave shqiptare nga serbët. Trupa e teatrit profesionist të Prizrenit shfaqin brëm dramën Trenat të dramaturgu Taqif Mulliqi me regji të Agim Selimit. Një shfaqje që tronditi dhe publikun shqiptar për tematikën e nxehtë që trajton. Trenat e shkruar nga Haqif Mulliqi nga Kosova nuk trajton trenin me të cilin është shërbyer makineria serbe për deportimin e dhunshëm të rreth 1 milion shqiptarve nga trojet e tyre, por trajton një moment jetësor të qenies njerëzore ku shkaku I dhunimit dhe përdhunimit. Dhe shkrimi I fundit për gazetën Mapo, lam të mirë dëgjues të dashur të Radio Tiranës. Shuhet Evanthi Ciko, spikerja e parë Radio Tiranës dhe ishtë drejtoreshe shtëpisë fëmijëve jetim Zyber Halulli. Figura e saj si nëna jetimve është përjetësuar dhe në filmin artistik si gjithë të tjerët, ku rolin e saj luan artistja e popullit Tinka Kurti. Evanthi Ciko nda nga jeta në ditën e hënë më datë 22 korik 2013. Homazhe do të zhvillohen sot në orën 11 deri në 12 pranë shtëpisë qendrore të ushtrisë. Këto kanë qenë miqtë mi dhe argumentet kulturore të sugjeruara nga gazetarët e kulturës në disa prej gazetat kryesore të medias së shkruar në ditën e sotme. Më gjërësisht ju mund të lexoni në gazetat të cilave ne ju referuam. Ndërkohë do të kalojmë tani tek almanaku I ditës për të parë ngjarje personazhe data të cilët kanë mbetur në memorie dhe që kanë lidhje pikërisht me datën e sotme. Korik 2013, Dielli ka lindur në orën 5:27 minuta dhe do të perëndojë në orën 27 minuta. Kohë zgjatja ditore do të jetë 14:39:14. 23 Korik 1989, lind aktori britanik Daniel Radcliffe.
Daniel Radcliffe është aktor britanik. Ai është I njohur në mbar botën për rolin e tij në filmin për fëmijë Harry Potter. Pas realizimit të 8 filmave të sagës Potter, Radcliffe ka vijuar të luajë edhe në disa filma të tjerë të zhanereve të ndryshëm, si horror apo komedi. Radcliffe është konsideruar gjithnjë si një nga aktorët e rinj më të pasur. 23 korrik 1945, lind aktori komik Massimo Boldi. Massimo Boldi është aktor mjaft I njohur komik italian. Ai ka luajtur në mjaft filma së bashku me aktorin Christian De Sica, ku kanë realizuar prodhime kinematografike komike për periudhën e festave të fund vitit. Gjithashtu, ai ka marrë pjesë në filmin Un ciclone in familia, Un cocodrillo per amico e të tjerë. 23 korrik 1829 vjet në përdorim makina e parë shkrimit, një kuti prej druri, nëpërmjet së cilës mund të realizoheshin shkronja të ndryshme, të mëdha ose të vogla. Kjo makineri u quaj dryshe tipografe dhe është përdorur për herë të parë nga shpikësi amerikan William Austin Byrd, e cila më pas do të mbajë mend në histori si makina e parë shkrimit. 23 korrik 1903, kompania automobilistike Ford çet veturën e parë. Ford është një nga kompanitë automobilistike më të njohura. Ajo është themeluar nga amerikani Henry Ford më 16 qershor të vitit 1903, ndërkohë që vetura e parë është shitur më 23 korrik të po ati viti. Fjala e urtë. Fjala e drejtë është e shkurtër, fjala e shtrembër është e gjatë. Kuriozitet. Erin Andrews dhe Katie Hill duke një çift shumë normal të rinj, dhe është shumë e vështirë të besohet se vetëm 2 vite më parë ai ishte një vajzë me emrin Emerald dhe ajo një djalë me emrin Luke. 17 vjeçari Erin dhe 19 vjeçaria Katie janë nështuar operacioneve për të ndryshuar gjini dhe në këtë rast kanë ndryshuar edhe emrin. Erin shpret për The Sun, e ka mëruar gjithnjë gjoksin tim. Gjithmonë kam menduar se nuk duhet ta kisha. Tani ndihem shumë rahat me trupin tim dhe mund të bëj gjithçka meshkujsh pa më parë njerëzit shtrembër. Erin dhe Kate, të dy nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë njohur para 2 vitesh në një terapi grupi për adoleshentë transseksual dhe tashmë janë të lidhur si një çift normal. Pra miqtë e mi, ky ka qenë almanaku I ditës së sotme, ndërkohë që tani do të kalojmë tek parashikimi I fatit për të thënë lajme të mira ose momente ku do të kemi kujdes nga mesazhet planetare për gjitha shenjat e horoskopit me radhë. Do të fillojmë njëherë me shenjën e parë, me Dashin. Për të lindurit në shenjën e Dashit, mund të themi që sot do të jeni shumë realist në jetën tuaj sentimentale me gjithçka dhe gjithçka do të shkojë më së miri me partnerin. Dhe ata që kanë kaluar ditë të vështira do të vijojnë të kenë një përmirësim të situatës. Në planin financiar nuk rekomandohen transaksione ose investime të mëdha. Kalojmë tek Demi. Sot do të jepni një rëndësi shumë të madhe jetës tuaj në çift dhe do bëni çmos të gjeni sa më tepër kohë për të kaluar me atë që keni në krah. Në planin financiar mos u mundoni të plotësoni të gjitha kapriçat që keni sepse do përballeni me vështirësi më vonë. Kalojmë tek Binjakët. Do keni debate të vogla, por ato do t'i japin edhe më shumë bukuri lidhjes që keni krijuar. Në mbrëmje emocione do t'jenë të forta fal një surprize të këndshme që do të merrni. Vazhdoni që të tregojeni pa aq të matur dhe të kujdesshëm se më parë, dhe çdo gjë do të shkojë për mrekulli. Gaforja. Edhe pse sot do mundoheni shumë, nuk do të arrini të vendosni dialogun në jetën tuaj në çift. Mosmarrveshjet do jenë të shumta, edhe pse për gjëra të kota. Kujdes. Beqarët do jenë të pa arsyeshëm dhe mund të bëjnë zgjedhje të gabuara. Luani. Ata që janë në një lidhje do marrin vendime të rëndësishme së bashku. E ardhmja e tyre pritet të jetë ndritur. Beqarët do kenë mundësi të shumta për aventura dhe duhet të përfitojnë sa të mundin nëse ato I tërheqin pa mas. Financat do kenë nevojë për më shumë vëmendje dhe për kujdesje. Nëse shpenzoni kuturu do të keni probleme të mëdha më vonë. Virgjëresha. Mos u bëni shumë kapriços sot në jetën tuaj sentimentale, sepse dhe durimi I partnerit ka një limit.
Mos u mundoni ta kaloni atë sepse do të keni më pas probleme serioze. Beqarët duhet i bëjnë syt katër dhe të përfitojnë nga mundësitë që do ju jepen për takime. Financat pritet të jenë delikate. Kalojmë tek peshorja. Ditë shumë delikate kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Kujdes me çdo gjë që po thoni. Kujdes për çdo gjë që thoni ose me hapat që do të hidhni, sepse çdo gabim sado i vogël mund t'ju kushtojë rënd. Beqarët nuk do kërkojnë askënd sepse sot nuk do ndahen shumë mirë pranë miqve të tyre të ngushtë. Akrepi. Ka shumë gjasa që jeta juaj në çift të jetë një rutinë vërtet sot. Flisni me partnerin sa më parë dhe mundohuni të ndryshoni këtë situatë. Beqarët do kenë mundësi të fillojnë një histori të bukur dashurie, por nuk do të jenë në humor dhe mund ta humbin këtë mundësi. Shigjetari. Do jeni shumë nervoz gjatë kësaj dite dhe do konfliktoheni her pas here me partnerin tuaj. Bëni mirë të flisni hapur me të dhe t'i tregoni si është puna në mënyrë që ai t'ju kuptojë. Beqarët, do kenë takime të mrekullueshme dhe do jenë humor të mirë sot. Britçapi. Qetësia do mbizotrojë gjatë gjithë kësaj kohe në jetën tuaj në çift. Do flisni për gjithçka me partnerin tuaj dhe nuk do t'i mbani atij asnjë të fshehtë. Kjo do të bëjë që lidhja juaj të ecë në rrugë të mbarë. Beqarët, nuk do kenë surpriza të mëdha, megjithatë nuk duhet të bie në pesimizëm për këtë fakt. Ujori. Pas një periudhe me debate të shumta dhe zënka për jetën tuaj në çift, sot gjithçka do fillojë të zgjidhet. Do ta falni partnerin për gabimet e bëra dhe do jeni më tolerant. Beqarëve do ju pëlqej ende vetmia dhe nuk do dëshirojnë të krijojnë asnjë lidhje. Peshqit. Do kuptoheni shumë mirë me partnerin tuaj sot dhe nuk do keni debate me të. Do t'i flisni atij për çdo gjë që mendoni dhe së bashku do merrni vendime të duhura. Beqarët do dëshirojnë të argëtohen sa më shumë dhe jo të krijojnë një lidhje serioze e cila mund të kërkojë mjaft angazhim. Atëherë miqtë e mi, ky ka qenë parashikimi i fatit.